Ilaç i trikaft arriti më në fund në klinikën e fëmijëve. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti tha se e përmbushëm premtimin e dhënë. Vdekja e pacientit në onkologji, gjykata e liroi nga akt akuza ish drejtorin e klinikës. Ministri dhe sindikata qendrës së provimeve përplasen për çështjen e pagave. Kuvendi i Shqipërisë ja hoqi imunitetin ish kryeministrit Sali Berisha, ish kryeministri pritet të vendoset në arrest shtëpiak ose në burg. Të ndrojë shkues për shëndetje. Ilaçi i shumë kërkuar trikafta dedikuar pacientëve me fibrozë cistike, më në fund arriti në klinikën e fëmijëve. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti tha se e përmbushën premtimin, ai theksoi se për shkak të procedurave burokratike që krijuan panik tek pacientët me fibrozë cistike, revolta e familjarëve dhe të afërmve të tyre ishte e justifikuar. Kam barritur ilaçi shumë i kërkuar trikafta për pacientët me fibrozë cistike dhe i njëjti tani më ndodhet në klinikën e fëmijëve. Kështu sot informoi ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti, i cili mbajti një konferencë për media në qeveri, së bashku me profesor dr. Stojka Fushtiç, e cila është edhe drejtori në klinikë dhe kryetari në asociacionit me fibrozë cistike Fiki Gaspar. Mexhiti tha se për shkak të procedurave burokratike që krijuan panik tek pacientët me fibrozë cistike, revolta e familjarëve dhe të afërmve të tyre ishte e justifikuar. Ilaçi trikafta tashmë ndodhet në klinikën universitare për sëmundjet e fëmijëve. Me 100 milion denar është marrë terapia për muajt në vijim. Gjithashtu, për ilaçin janë planifikuar edhe 854 milion denar për vitin 2024-2025, kështu që pacientëve me fibrozë cistike të sigurohet terapi edhe për dy vitet e ardhshme. 7 pacient me fibrozë cistike nga 55 gjithsej të vendosur në listën e pritjes mund të fillojnë të marrin ilaçin trikafta nga e hëna. Gradualisht, pjesa tjetër e listës do të përfshihet në terapi, ku fili moshës për fillimin e terapisë. Drejtoresha e klinikës së fëmijëve Stojka Naceva Fustiç thotë se është 12 vjet, por lejon përjashtimin nëse nevoja për barna përcaktohet për moshat më të vogla se 12 vjet. Duke përfshirë pacient të rinj, terapia mund të fillojë tashmë të hënën. Ilaçi është në dispozicion në klinik. Dinamika do të jetë 7 pacient në 10 ditë, sepse sipas listës së përgatitur nga ekipi ekspertëve në të cilën janë vlerësuar pacientët dhe janë përcaktuar prioritetet për fillimin e terapisë. Ilaçi në vendin ton për momentin është dedikuar për pacient mbi 12 vjeç dhe ka vende në të cilat jepet edhe nga mosha 2 vjeçare. Për një periudhë të shkurtër në vitin 2024 dhe 2025, do të ofrohet terapi për gjithë pacientët mbi 12 vjeç që kanë nevojë për këtë ilaç. Ne do të vazhdojmë ndryshime dhe do të përfshijim më të rit. Pas këtij informacioni, një numër i madh i prindërve dhe pacientëve do të jenë të qetë dhe do të dinë se nuk duhet të kenë frikë për jetën e fëmijëve të tyre dhe veten e tyre. Ndërkaq, ministri Fatmir Mexhiti sqaroi se me 100 milion denar është marrë terapia për muajt në vijim. Gjithashtu, për ilaçin janë planifikuar edhe 854 milion denar për vitin 2024 dhe 2025, kështu që pacienteve me fibrozë cistike të sigurohet terapia edhe për 2 vitet e ardhshme. Sipas tij, ilaçi trikafta është një ilaç i sigurt, i miratuar nga Agjencioni Evropian i Mjekësisë, ajo që është shumë e rëndësishme. Efekti i terapisë është i shpejtë, domethënës dhe i qëndrueshëm. Ishte akuzuar për punë të pandërgjeshme në shërbim, por kjo nuk u dëshmua. Kështu vendosi gjykatësia Slavisa Naumovska, e cila vlerësoi se prokurori publik gjatë gjykimit nuk arriti ta dëshmoi kohën e saktë dhe mënyrën e kryerjes së veprës. Në anën tjetër, prokuroria publike Lidia Raiçević në deklaratë për media pas shpallës së aktvendimit paralajmëroi ankesë për para gjykatës së shkallës së dytë dhe tha se ka pohuar dhe vazhdon të pohojë se veprat penale janë të kryera dhe 3 mjekët meritojnë dënimin. Ish drejtori klinikës së onkologjisë Nikola Vasev sot është liruar nga akt akuza për punë të pandërgjeshme në shërbim. Nga kjo akt akuzë janë liruar edhe 2 mjekët, Igor Sojkovski dhe Maria Simonovski, pas padisë së paraqitur nga familja e pacientit të vdekur në vitin 2018. Sipas gjykatës Slavica Naumovska, ky vendim vjen pasu duke pasur parasysh se nga dëshmitë e paraqitura gjatë procedurës nuk është dëshmuar vepra për të cilën ngarkohen.
Prokuroria publike gjatë gjykimit nuk arriti ta dëshmoj kohën e sakt dhe mënyrën e kryerjes së veprës. Prokurorja publike Elidia Rajqevic në deklarat për media pas shpallës e akt vendimit paralajmëroi ankes para gjykatës së shkallës së dytë dhe tha se ka pohuar dhe vazhdon të pohoj se veprat penale janë kryer dhe tre mjekët meritojnë dënim. Prava ku ishte mësledua. Të që e bën të akuzuari dhe ajo që duhet të marrin mësim tër personeli mjekve që punon me pacient në onkologji, është se këtyre pacientve u nevojitet mbrojtje në pajtime dy ligje, ligjin për mbrojtje shëndetësore dhe ligjin për mbrojtje të të drejtave të pacientve. Ta kanë të drejta të caktuara në mënyrë të sakt. Këtë nuk e mori ky pacient, i cili ka vdekur në kushte dhe rrethana shumë të rënda dhe prandaj konsideruam së shkryer vepër penale. Rasti filloi në vitin 2021, ndërsa sipas akt akuzës, pacientit me melanom malin 3 muaj në vitin 2018 nuk i është përshkruar terapi në klinikën e onkologjisë dhe ka vdekur pasi që i është përkesuar gjendja shëndetësore. Sipas akt akuzës, Vasev, si drejtori i onkologjisë, nuk miratoi përshkrimin e terapisë adekuate nga qershori deri në shtator të vitit 2018. Në nëntor të vitit të njëjtë, familjes së pacientit i është thënë vetë të furnizohen me medikamente nga një shtet fqinë. Drejtoresha e Qendrës Shtetërore të Provimeve ka mundësi që nga janari viti 2024 të rrisë për 30% pagat të punësuarve, tha ministri i Arsimit Jeton Shaqiri. E sqaroi se ka një marrëveshje të re kolektive, vendime të reja të Ministrisë Financave dhe një mënyrë të re për rritjen e pagave. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri ka njoftuar se nga fillimi i vitit të ardhshëm 2024, drejtoresha e Qendrës Shtetërore të Provimeve ka mundësi të rris pagat e punonjësve për 30%. Sipas Shaqirit, kjo është një zgjidhje e problemit të pagave, dhe se nuk është kundër asaj që të mos ketë nevojë për pagat e larta, por kur dikush dëshiron të bëhet popullor dhe të pllogojë 500 mësimdhënës, kjo nuk është e drejtë. Ka një marrëveshje të re kolektive, vendime të reja të Ministrisë të Financave dhe një mënyrë e re për rritjen e pagave. Nga muaj janar, drejtori i Komisionit Shtetëror të Provimeve do të ketë hapësirë për të rritur pagat për 30%. Dersa greva vazhdon ende në Qendrën Shtetërore të Provimeve, situata u përshkallëzua pasi punonjësit nuk morë rritjen e dëshiruar të pagave, rritje me 25%, për shkak të grevës së shkaktuar rreth 700 kandidat nuk mund të ta aplikojnë për licencë të lëshuar nga Komisioni Shtetëror i Provimeve. Nga ana e Ministrisë Arsimit dhe Kulturës thonë se dialogu mes dy palëve duhet të vazhdoj deri në harmonizimin e plot të pikpamjeve. Për ndryshe, sindikata e Qendrës Shtetërore të Provimeve nisi grevën më 25 prill me kërkesat për rritjen e pagave, për punonjëse dhe miratimin e marveshës së re kolektive, mirë po komisioni e pëzulloj grevën në maj, para maturës, si arsye se ministri dëshiron të fus të huajt në procesin e maturës shtetërore. Ndërka që sindikata e Qendrës Shtetërore të Provimeve ka reaguar në deklaratës Ministrit Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri, i cili tha se nga muaj janar drejtori i Qendrës Shtetërore të Provimeve mund të rrisë pagat e punonjësve. Në reagimin e sindikatës thuhet se Ministri i Arsimit dhe Shkencës bashkë me Ministrin e Financave duhet ta marrin seriozisht qëndrimin e tyre dhe të mos mashtrojnë opinionin duke thënë që problemin do zgjidhin në fillim të vitit ardhshëm. Për çfarë zgjidhje po flet kur i referoheni dokumenteve aktualisht inekzistente? Minister, një politikan serios nuk duhet të lejoj veten të tallet me luftën e punonjësve për një jetesë dinjitoze, duke e quajtur dëshirë për popularitet, thuhet në reagim. Sindikata i bëri thirrje ministrit që ta zgjidhin menjëherë çështjen dhe të heqë dorë nga paga në interes procesit arsimor dhe punonjësve të Qendrës Shtetërore të Provimeve, pasi që kërkesat e tyre për rritje pagash janë pothuajse sa një pagë ministrore. Vendet pretendente për antar të Bashkimit Evropian janë gati për të punuar më me përkushtim që të aderojnë në Union, tha zëdhënësja Komisionit Evropian Ana Pisonjero. Ajo tha se Brukseli është i qartë se zgjerimin mbetet proces i bazuar në merita që kërkon investime dhe përkushtim për zbatimin e reformave thelpsore. Sipas Pisonjeros, në kushte kur ekziston momentumi për zgjerimin e BE-s, Komisioni Evropian inkurajon të gjithë palët në Maqedoninë e Veriut që të punojnë bashkë në rrugën e saj drejt aderimit në BE.
Konkluzionet e Këshillit Evropian janë të qarta, BE-ja është gati të përfundoj fazën e hapjes negociatave aderuese me Maqedoninë e Veriut, sa po vendi të zbatoj obligimin për të përfunduar ndryshimet kushtetuese, si që thuhet në konkluzionet e Këshillit më 18/2022, konform procedurave të sajet brendshme. Këshilli Evropian i bën thirrje Maqedonisë Veriut të përshpejtoj zbatimin e tyre, tha Pisonjero. Këto komente zëdhënësia KS i bëri në pyetjen e Mijës nëse janë të mundshme zgjidhje të reja, sikurse ndryshimi i kornizës negociuese, nëse nuk sigurohet shumica për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Ekonomisti Abil Baush vlerëson se Maqedonia e Veriut si shtet nuk e ka kaluar mirë as krizën energjetike dhe as atë me furnizimin e ushqimeve. Sipas tij, Maqedonia e Veriut do ta mbarojë vitin me 9.4% inflacion. Maqedonia e Veriut si shtet nuk e ka kaluar mirë as krizën energjetike dhe as atë me furnizimin e ushqimeve, kështu ka deklaruar ekonomisti Abil Baush, i cili ishte i ftuar në emisionin Intervistë në Shenja. A i tha se shuarja e zjarreve sociale ka filluar që nga pandemia, ku janë shpenzuar para madje edhe për restorantet e dasmave. Dhe ishte kjo një çmenduri e madhe, edhe pastaj erdhëm në një situatë kur ato para fillun të bëjnë presion në ekonominë e shtetit, sepse ato bëjnë para, çdo herë bëjnë presion. Dhe neve, fal gjithë këtyre, e keshim edhe fatkeqësinë e madhe të kemi edhe energjinë, krizën me energjinë, edhe me zinxhirin ushqimor, dhe të kemi një inflacion edhe të ardhur për jashtë, po edhe mbrenda të gjeneruar. Edhe kjo është dy fishi i asaj krizës ekonomike të cilët na ndodhi neve këtu në shtetin tonë. I thash, shihni, edhe filluan, unë, ja dhe të besoj se kanë qenë qëllimet e mira. Mirë po, kur prezentoheshin ato masa, një farloj kaotizmi ishte në prezentimin e ative masave. Ekonomisti Abil Baush tha se Maqedonia e Veriut do të mbaroj vitin me 9.4% inflacion. Dhe nëse ju ende lishoni para në treg, a këto do të lishojnë ende para në treg, se vijet para zgjedhjeve, këto do të bëjnë presion në kërkesën. Dhe oferta, kërkesa do të bëjnë presion ofertës, dhe është e patjetërsueshme, do të kemi përsëri rritje çmimeve. Dhe ne jemi në këtë cikël të inflacionit. Dhe ne jemi në këtë cikël të inflacionit dhe nëse ju kujtohet, unë e biseduam edhe para se të fillon emisioni, Banka Federale Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Banka Qendrore e Unionit Evropian, ata dolën me një prognozë status quo-e. Dhe nuk pash ndonjë parashikim të tipit kriza ka përfunduar. Duke komentuar parashikimin të Ministrit të Ekonomisë se rritja ekonomike për vitin e ardhshëm do të jetë 3.5%, Baush theksoi se për një rritje të tillë nuk ka nevojë fare të ketë qeveri. Drejtoria e doganave njofton se në kufirin Deve Bajir janë konfiskuar veshët brenduara të markave Louis Vuitton, Dior dhe Michael Kors në vlerë rreth 20 milion denar. Ngarkesa ishte nga Turqia dhe ishte dashur të transportojë në Bosnjë dhe Hercegovinë. Ndaj transportuesit është bërë kallëzim për shkelje të drejtave të pronësisë intelektuale dhe produktet janë sekuestruar. Pothuajse 2000 copa rroba të brenduara, këpucë dhe çanta femrash nga brendet Louis Vuitton, Dior, Moncler, Gucci, Versace, Barberi, Michel Kors dhe markave të tjera të famshme të modës janë sekuestruar nga një ekip mobili sektori për kontroll dhe hetime në një automjet mallas të regjistruar për tranzit në vendkalimin kufitar Deve Bajir. Ngarkesa ishte nga Turqia dhe ishte dashur të transportojnë në Bosnjë dhe Hercegovinë. Sipas vlerësimit, nëse këto produkte shiteshin si origjinale, vlera e tyre totale në treg do të ishte 19.9 milion denar. Kontrolli është kryer pas shqyrtimit të dokumentacionit dhe dyshimit në deklaratën e drejtuesit të mjetit, gjatë të cilit në kamion janë zbuluar 1907 veshje, këpucë dhe çanta, të gjitha me firma të markave të famshme të modës. Ndaj transportuesit është bërë kallëzim për shkelje të drejtave të pronësisë intelektuale dhe produktet janë sekuestruar. Drejtoria doganore ka një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e të drejtave të pronësisë intelektuale dhe parandalimin e tregtisë së palishme të produkteve të falsifikuara, prandaj vazhdimisht merr masa për parandalimin e fenomeneve të tilla kriminale.
Është do me temi me lajmet, me 75 vota pro dhe brenda 8 minutave, deputet të kuvendit të Shqipërisë i kanë hequr sot imunitetin Sali Berishës në një votim historik duke i hapur rrugën prokurorisë posaçme e njohur si SPAK për të kërkuar vendosin në arrest në Burgos, arrest shtëpiak të ish kryeministrit. Kuvendin në Tiran miratoi sot me 75 vota pro kërkesën e prokurorisë speciale antikorrupsion për autorizimin për arrestimin e ish kryeministit Sali Berisha përmes zëvendësimit të masës së sigurimit. Një grup deputetësh të opozitës protestuan edhe sot me përmbysje karrijesh dhe ndezje flakadanësh. Kryetaria e kuvendit Lindita Nikola e ftoi Berishën të merrte pjesë për të dhënë shpjegimet e veta, por ai nuk pranoi, ndërsa kërkonte që punonjësit e shërbimit të largoheshin nga salla, ndaj ajo nisi menjëherë votimin. Gjatë fjalës së tij, Berisha cilsoi edhe vendimin e sotëm një akt të paligjshëm dhe antikushtetues, një sulm politik që kryeministri Rama ka ndërmarrë ndaj tij dhe opozitës. Nga salla e kuvendit me tym flakadanësh, ku socialistët votuan sërish për pak minuta materiale të radhës, Berisha shkoi për të folur në tubimin para kuvendit, ku ishin mbledhur për krahasit e tij, ku sërish theksoi korrupsionin e qeverisë Rama dhe arrogancën e shumicës socialiste. Jam më fort se kur. Ja. Lërë, ose jam më i fort se kur, me vendosur se kur në mbrojtje të kauzës drejt opozitare. Vendimet nga Alfa tek Omega janë marrë si hakmarrje e mirëfillt politike në shkelje të çdo parimi dhe të çdo ligji të këtij vendi. Më herët, Berisha ka thënë se do të zbaton të vendimin e kuvendit, nëse për mesti autorizoshin masat e sigurisë, por më pas tha se edhe ky hap i dytë i SPAK-ut ishte në vazhdim të masave të mëparshme, që ai quen si antikushtetuese. Një ditë më parë, gjykata kushtetuese vendosi të mos kaloj për shqyrtim në seancën e vet plenare kërkesën e një grupi deputetësh lidur me masat e sigurisë që SPAK-u ka vendosur ndaj Berishës, si dhe interpretim të nenit të kushtetutës ku flitet për arrestimin e deputetit. Vendimi i kuvendit i është dërguar SPAK-ut dhe ky fundit i propozon gjykatës së posaçme një masë të re sigurie për ish kryeministrin, i cili nuk plotësoi masën e mëparshme detyrim paraqitje para oficerit policisë gjyqësore. Ish kryeministri Berisha është në hetim për çështjen e procedurave të privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani, ku dyshohet se ka favorizuar me akte të ndryshme dhëndrin e tij Jamar Bërmaldezi, një nga pronarët e atij trualli, i cili u mbush më pas me një grup pallatesh. Policia ka sekuestruar një siren me 6 zmadhues të zërit në Mitrovicën e Veriut, sipas zëvendës drejtorit policisë Mitrovicës Veriut Veton Elshanit. Njëtat janë përdorur për periudat të ndryshme kohore për prishje trendit dhe qetësisë. Sirenat zakonisht lëshoheshin kur nga serbët lokal kërkojnë të organizoheshin për ndonjë ngjarje, sa herë që lëshoheshin alarmet në veri të Kosovës, grupet organizuara serbësh dilnin në rrugë. Ndërkaq Gjermania do dërgojë edhe 200 ushtarë shtesë në Kosovë, ka bërditur drejtori i ekipit Këshilldhënës për marrëdhëniet e NATO-s në Kosovë, general brigader Ralf Hammerstein. Ai vlerësoi se normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës nuk po përparon aq shpejt siç shpresonim të gjithë. Numri i palestinezëve të vrarë në sulmet e vazhdueshme të Izraelit në Gaza ka kaluar mbi 20.000, në mesin e të vrarëve gjenden të paktën 8.000 fëmijë dhe mbi gati 7.000 gra. Ndërkaq, numri i zhdukurve të mbetur në rënohet e ndërtesave të shkatruara nga sulmet është 6.700, prej të cilve 70% janë gra dhe fëmijë. OKB-ja vlerëson se vazhdimi ka gjatë i konfliktit brutal në Gaza, do të mbetet një njolle përhershme në ndërgjegjen kolektive. Ushtria izraelite ka vrar 55 palestinez në sulme që kanë ndërmarr në 24 orët e fundit në qytetin Khan Yunis, në pjesën jugore të rripit të Gazës. Sipas agjencisë zyrtare palestineze të lajmave, Wafa, ushtria izraelite vazhdon sulmet e saj kundrejt rajoneve të ndryshme të rripit të Gazës. Shumë palestinez humbën jetën dhe u plagosën për shkak të bombardimeve intensive nga anijet e ushtrisë izraelite ndaj qytetit Rafa në jug të Gazës. Po ashtu, edhe sulmet që
shënjestrua në rajonin Xhabalia, në veri dhe pjesën qendrore të ripit e gazës, shkaktuan vdekjen dhe plagosjen e shumë personave. Në anën tjetër, ekipet e mbrojtjes civile në veri të ripit e gazës njoftuan se nuk kanë mundur të mbërrin në rajonin ku ka shumë të vdekur dhe të plagosur për shkak të bombardimeve intenzive të Izraelit. Qeveria në Gaza njoftoi se numri palestinezëve të vrar në sulmet e vazhdueshme të Izraelit në ripin e gazës, që nga 7 tetori ka kaluar mbi 20.000. Në mesin e të vrarve, gjenden të paktën 8.000 fëmi dhe 6.200 gra. Në deklarat, thuhet se numri të zhdukurve të mbetur në rënojat e ndërtesave të shkatëruara nga sulmet është 6.700, prej të cilëve 70% janë gra dhe fëmi. Gjatë 75 ditëve të sulmeve izraelite, numri të plagosurve në Gaza ka shkuar në mbi 52.600. Zëvendës sekretari i përgjithshëm i OKB-s për çështjet humanitare dhe koordinatori për ndihmë emergjente, Martin Griffiths, u shpreh se vazhdimi kaq gjatë i konfliktit brutal në Gaza do të mbetet si një njollë përhershme në ndërgjegjen tonë kolektive. Mundësia për të fituar një mandat të dytë nga ish presidenti amerikan Donald Trump po qëndron në fije të Perrit për shkak të një vendimi historik gjykatës Colorados një ditë më parë. Vendimi që ndalon ish kreun e shtëpisë bardhë të ketë emrin në fletën e votimit për zgjedhjet e ardhshme i heq të drejtën për mbajtjen e një posti publik. Çdo zyrtari që është betuar në kushtetutën e SBA-s dhe më pas është angazhuar në rebelim kundër saj. Kjo është hera e parë në histori që përdoret kjo dispozit për një kandidat për president dhe vjen në praktikë zgjedhje presidenciale 2024. Megjithatë, Trump ka paralajmëruar se do të apelojë vendimin dhe fjala e fundit i takon Gjykatës Supreme. Nëse ndodh, kjo do të jepte fund fushatës së Trumpit, sepse vendimi i Gjykatës së Lartë do të zbatohej në të gjitha shtetet. Dhe lemi pasakon të ditës na vjen nga Amerika, ku Glyn Simmons, 70 vjeç, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishte i pafajshëm në burg për gati gjysmë shekulli për vrasjen e vitit 1974. Simmons u burgos për 48 vjet, që është dënimi më i gjatë që një person i pafajshëm ka vuajtur në SBA. Këtë javë, gjyqtarja e qarkut të Oklahomas, Amy Palumbo, e shpalli Simmonsin pafajshëm. Simmons ishte 22 vjeç kur ai dhe i pandehuri Don Roberts u dënuan me vdekje në vitin 1975, dënimet më vonë u reduktuan në burgim përjetshëm. Simmons dhe Roberts u dënuan pjesërisht për shkak të dëshmisë së një adoleshenti që ishte qelluar në pjesën e pasme të kokës. Adoleshenti ka treguar me gisht disa meshkuj të tjerë gjatë identifikimit të autorit nga policia. Roberts u lirua me kusht në vitin 2008. Personat e dënuar gabimisht që shërbejnë në Oklahoma kanë të drejtë për kompenzim deri në 175.000 dollar. Simmons aktualisht po lufton me kancerin e mëlçisë. Dhe të ndruar shikuese, mbyllëm me këtë lajme dhe këtë edicion të lajmeve për të takuar sërish në ora 18:55 me lajme qendrore. Mirëveçje deri atëherë.